Rrethoja do hiqen shpejt e në pah do vijen gjurmët historike. Punimeve në këtë lokalitet arkeologjik në qendër të Prizrenit po jo vije fundi e do jetë gati për turistët. Këto gjurmë arkeologjike do të restaurohen dhe konservohen dhe do jenë në shërbim dhe në funksion të vizitorëve dhe normalisht do ketë tabela informuese, do ketë ndryshim të posaçëm, do ketë staza të ecjes. Këto gjatë në vitin më parë krijt rastësisht kur përkryeshin punime në këtë zonë, por që përfaqësojnë një periudhë antike. Gjetjet janë të kohës perandorisë romake dhe normal që janë rrujt në këtë fazë, por duke marrë parasysh që lokaliteti është zbuluar rastësisht gjatë punimit të sheshit të Prizrenit, pra ka 10 vite. Edhe normalisht që koha ka ndiku pak që të dëmtohen gjetjet. Pos kësaj që pritet të përfundojnë në qershor, jo fort larg nga këtu turistë do kenë edhe një tjetër pikë tek hidroelektrana. Është një nga ndërtesave karakteristike me të cilën reprezentohet elektrifikimi i qytetit të Prizrenit që në mes të dy luftrave botërore, luftës së parë dhe asaj të dytë. Objekti pritet të funksionalizohet deri në shtator.